Këtë është personal, nuk do thotë që neve bëjmë lojë. Unë me Mirin kam Me pasur Stinën vetëm s'kam bërë asnjë lloj loje. Po s'po them me Askush s'e ka Stinën, unë po them me këto. Ti e bën lojën, ja përkrah lojën. Me Mirin unë kam patur vetëm Ja një mban situatë këtu brenda. Ja kam mbajtur. E vërtet. Situata e vetme që kam Shumë patur me interesant. Mirin është një respekt për atë që ai djali i ka thënë për familjen, po. Ama kur e pash që ai njeri vet nuk e respekton hallin e tij, që me demek e quajti të tillë, që më ka shajt, më ka prek familjen, e më ka thënë këtë, e më ka thënë atë, e shkon e ha e pi me atë, te unë as nivel njerëzor s'kam më punë me Mirin. Ç'a më duhet? Ç'a më duhet? A është problemi i Mirit, nuk është problemi im. Jo, po ta them ty se Dhe këtë unë po të keni them, me nëse dikush, nëse Rogerti thot Miri të bëri një pabesi dhe të la vetëm, unë them pse është ndonjë gjë e re, ai që në nominimin e parë ka tashmë më nxjerr për jashtë. Ato i thot Rogerti ato. Rogerti le të thotë ç'a doj. Për mua nuk është ndonjë Rogeri çudi. Rogeri tamam thot ç'a doj. Po unë mendimin tim e kam këtë. Dakor. Rogerti ti përshtatet tamam ajo shpejt. Dhe në shumë raste, juve nuk e dini që unë për çdo hedhje poshtë, unë e kam thyrë mbrapsht kaq. Ti ma bën 31 herë, unë të bëj 32. Ti 33, unë 34. Ja, shohim atë. Ajo duket. Është shumë e Prandaj qartë. ti je është zhvendosur shumë nga njëri te tjetri. Është shumë e qartë. Jo, nuk Se ka duhet lidhje t'i kthesh fare, edhe Pis. borxhin, duhet Mos gjesh edhe harro dhe pozicion diçka më të mirë. tjetër, që këtu ka njerëz që më akuzojnë mua dhe që i kanë ndonjë më përkrah me shumë përzgjedhje që kanë bërë dhe nominime apo njerëz që kanë futur brenda. A i di ata njerëzit? Ati. Se sa di ata unë, njerëzit. unë akuzohem non stop gjatë gjithë kohës, jam unë e akuzuara dhe kur vjen puna se si sillen njerëzit në lojë, i dalin më përkrah dhe ata të cilët ti nuk ta pret mendja që janë pjesë e aleancave apo pjesë e grupit ti. Ata që thonë unë jam vetëm. Okej? Dhe kjo është e faktuar. E di edhe këtë. Ka për dal. E di edhe këtë. Po prapë unë nuk jam në atë rreth. Jo se nuk dua unë të jem, po nuk jam në atë rreth. Edhe ti do që dal unë, Jo dua, mendoj. që do dal unë. Unë për të dalë ti dua të Që ti dalim të përkrahe katërt historinë e bashkë. atyre dashurisë, ndërkohë që historia e atyre dashurisë Për kë po flas unë? është Miri, Selini, edhe ti. Dakor, varet se si perceptohet historia e dashurisë. Po ti po i man krah. Ku e di ti që po i Ti e mbaj ke krah? thënë vetë shtysur, po duket tash i qarë. Ku e di ti që po i mban krah? Po duket tash Historisë i dashurisë qarë. Mirit, Selinit? Jo, Inës dhe Casey. Ah, se unë ngatrova. Po. Ti man krah, tash je Patjetër që jam tash je kundër atyre. Nuk jam kundër Thonjza, atyre. Në Je nominim detyruar. po flas. Në nominim po thua, po Se s'po flas për thash, ata të dy. Po çështjen e lidhjes ti je pro. Po pse ti mendon domethënë që detyrimisht ajo lidhje mund të perceptohet si gjë e mirë? Si mund të perceptohet si gjë e mirë nga Nëse ana jote? Jo, nga publiku. Televizive Kush e dhe ka thënë? programet. Po sa po the? A Unë jam ti the? kundra, ore. Për mua është fake. Po pse, nëse Ka është koka ke fake, këmbët. nëse është fake dhe publiku si e koncepton këtë, pse duhet të dal unë? Po ti e para që i ma krah. Prandaj ke Ku e për di dalë ti që ti. po mbraj krahun unë? U, po ajo është duka shiqare. Ku e di ti se çfarë bisedesh ka bërë me të? Ha, Po ku e është di duka ti? shiqare. Ku e di ti se çfarë krahu Se po di unë e mbaj? ka pa publiku, unë po flas se Atëherë ka pa publiku këtu. ka parë diçka, ti ke parë diçka tjetër. Unë nuk të jap ty informacione se çfarë ka parë publiku. Po, s'kam, po pse i di ti informacionet që ka pa publiku? Po e di, sepse e di shumë mirë Po, se di ti se çfarë çfarë mund të ketë. flatina me Kesën për ty për shembull. Nuk Ja, e di unë çfarë Po, flasin pra. ata të.